Përshëndetje, miqtë e mi. Mirë se vini në kanalin tim Tea Tarot. Sot do të marrim disa mesazhe të oraklit të dashurisë. Ç'na thot orakli i dashurisë për ditën e sotme. Për lexime personale më kontaktoni në Instagram Tea Tarot 2025. Ç'na thot orakli për ditën e sotme? Ti je dashuri në univers. Ti je dashuri në univers. Ti ke një aurë magnetike shumë të fuqishme. Gjithmonë përcjell pozitivitet. Do që gjithë konfliktet ti zgjidhesh në paqe. Do liri emocionale. Do të jesh i lirë në jetën tënde. Mos kesh frikë nga asgjë. Je një kavalier i denj. Hypën kalit dhe shkon për të dhuruar të dashurës tënde këtë çuft me lule. Maturohesh, ke një rrugë të gjatë për të bërë drejt kësaj majës të piramidës. Shumë shpejt ti gjen shpirtin tënd binjak. Pra shumë shpejt në jetën tënde, ti do të gjesh shpirtin tënd binjak. Këto ishin mesazhet e oraklit të dashurisë. Tani do të marrim disa mesazhe nga dielli, hëna dhe yjet. Letra e diellit. Dashuria është si dielli, ngroh gjithçka që prek. Zemra që dashuron është si diell, që nuk perëndon kurrë. Në dritën e dashurisë, unë gjeta diellin tim. Pra në dritën e dashurisë tënde, unë gjeta diellin tim. Hëna. Ti je hëna ime. Gjithmonë ndriçon në zemrën time, edhe kur nuk të shoh. Dashuria jote ecën me fadat e hënës, por asnjëherë nuk zbehet. Hëna dëgjon sekretet e dashurisë sot kur bota hesht. Nuk kam nevojë për një teleskop për të parë bukurinë tënde. Je gjithmonë ylli im, më i afërt në këtë planet. Çdo natë që shoh qiellin, e di që drita jote më shikon atje lart. Ti më mëson si të ndriçoj dhe kur qielli është me re. Këto ishin disa nga mesazhet e yjeve të diellit dhe të hënës. Faleminderit shumë, miqtë e mi.